Sekretarët Blinken dhe Austin vizitojnë Gjirin Persik dhe Europën për diskutime mbi çështjet e pasluftës në Afganistan. Shefi i shtatëmadhurisë amerikane paralajmëron mbi rrezikun e shpërthimit të një lufte civile në Afganistan. Mbahet mes tensionesh ceremonia e shugurimit kreut kishës ortodokse serbe në Malë të Zi. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditare, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni shefi i shtatëmadhurisë amerikane Mark Milley tha se Afganistani këtë ngjarje përfshihet nga lufta civile, duke paralajmëruar se kushtet në të cilat ndodhet vendi aktualisht mund të diktojnë një ringjallje të grupeve terroriste. Do të flasim mbi tensionet që shoqëruan ceremoninë e shugurimit kreut kishës ortodokse serbe në Malë të Zi. Në Shqipëri u kremtua sot 5 vjetori shenjtërimit të Nën Terezës, bamirëse së njohur me origjinë shqiptare. Do të nishte një intervistë me teologen Ines Murzaku mbi vlerat e Nobeliste së paqes me origjinë shqiptare. Filloj me lajmet. Zyrtarët kryesorë amerikanë të sigurisë kombëtare do të takohen këtë javë me aleatët kryesorë në Gjirin Persik dhe Europë për të parë se si përfundimi i luftës në Afganistan mund të riformësojë marrëdhëniet e Shteteve të Bashkuara në lindjen e mesme. Sekretari i Shtetit Antony Blinken dhe ai i mbrojtjes Lloyd Austin po zhvillojnë të dielën udhëtime të veçanta drejt Gjirit Persik. Ata do të bisedojnë me udhëheqësit që janë qendror në përpjekjet e Shteteve të Bashkuara për të parandaluar një ringjallje të kërcënimeve ekstremiste në Afganistan, disa prej të cilëve ishin partner në luftën 20 vjeçare kundër talebanëve. Si vizita e zotit Austin, ashtu dhe ajo e zotit Blinken kanë për qëllim të sigurojnë aleatët e Gjirit Persik se vendimi i presidentit Joe Biden për të dhënë fund luftës në Afganistan, për të përqendruar më shumë tek sfidat e tjera të sigurisë si Kina dhe Rusia, nuk nënkupton braktisjet partnerëve amerikanë në lindjen e mesme. Ushtria amerikane ndodhet në Gjirin Persik prej dekadash të tëra, përfshirë me selinë e flotës së 5 marinës në Bahrein. Presidenti Biden nuk ka sugjeruar tërheqjen e këtyre trupave, por sikur se administrata pararendse e ka quajtur Kinën prioritetin numër 1 të sigurisë, së bashku me sfida strategjike që vijnë nga Rusia. Zoti Blinken udhëton për në Katar dhe gjithashtu do të ndalet në Gjermani për të vizituar të evakuarit e Afgan në bazën ajrore Ramstein, të cilët janë në pritje të lejeve për të udhëtuar drejt Shteteve të Bashkuara. Po në Gjermani, zoti Blinken do të marrë pjesë në një takim virtual me homolog nga 20 vende partnere. Afganistani ka të ngjarë të përfshihet nga lufta civile, tha të shtunën një general i lartë amerikan duke paralajmëruar se kushtet në të cilat ndodhet vendi mund të ndiktojnë një ringjallje të grupeve terroriste. Talebanët pushtuan Afganistanin fal një fushate rrufe, ndërsa forcat amerikane po tërhiqeshin nga ky vend. Grupi islamistëve të vijës ashpër është kundërshtuar vetëm nga provinca veriore e Panjshirit. Sipas vlerësimit tim, ka të gjarë që të krijojnë kushtet e një lufte civile, tha për jetën televiziv Fox News generali Mark Milley, shef i shtabit përgjithshëm. Ai ngriti pikpyetje nëse talebanët, të cilët nuk kanë shpallur ende qeverinë, do të jenë në gjendje të konsolidojnë pushtetin e të vendosin një qeverisje efektive. Mendoj se ekziston të paktën një mundësi e mirë për një luftë më të gjerë civile që më pas do të çonte në një ringjallje të Al-Qaidës apo ISIS-it e grupeve të tjera, tha zoti Milley. Vlerësimi i generalit Milley ishte i zym, duke theksuar se ai nuk mund të parashikonte se çfarë do të ndodhte më pas në Afganistan. Kushtet janë shumë të mundshme që të mund të shohim një ringjallje të terrorizmit në atë rajon brenda 12, 24 apo 36 muajsh, tha zoti Milley për Fox News. Shtetet e Bashkuara pushtuan Afganistanin dhe rrëzuan regjimin e parë talebanëve në vitin 2001 pas sulmeve të 11 shtatorit nga Al-Qaida që strehoi në atë vend. Qeverit perëndimore druhen se Afganistani mund të bëhet sërish një streh për ekstremistët. Gratë që kanë shërbyer në ushtrinë afgane thonë se janë të shqetësuara për sigurinë dhe të ardhmen e tyre tashmë që talebanët kanë marrë pushtetin. Zëri Amerikës bisedoi me disa prej tyre.
Mazar-i Amani, një nga generalet të pakta femër në ushtrinë afgane, ishte në mesin atyre që u larguan nga Kabuli më 15 gusht, ditën kur talebanët hynë në qytet. Amani, e cila tani ndodhet në Francë, thotë se është shqetësuar për sigurinë e kolegeve që ndodhen ende në Afganistan. Ajo thotë për zërin e Amerikës se shumë nga këto gra tani kanë frikë për jetën e tyre pas ardhes së talebanëve në fuqi. Pa xhotë ziki jaktë dot xhonë moi që këtë më tamos migran gumosh abona. Disa nga kolegët që më kontaktojnë thotë se talebanët janë duke kërkuar ato. Janë duke kryer bastisje natën në shtëpitë e tyre. Ato janë larguar nga shtëpitë e tyre dhe nuk e di për sa kohë mund të fshihen në shtëpitë e tjerëve, tregon ajo për zërin e Amerikës. Amani thotë se merr 10 telefonata çdo ditë nga ish kolegët. Ato duan që unë t'i ndihmoj duke ngritur zërin e tyre dhe bota të mësoj se jeta e tyre është në rrezik. Pavarësisht nga garancitë e talebanëve se do t'i lejojnë gratë të punojnë, ato që kanë shërbyer në ushtrinë afgane duan që komuniteti ndërkombëtar të ushtrojë presion mbi grupin militant. Kërkesa ime ndaj bashkisë ndërkombëtare dhe Amerikës është të marrin garanci nga talebanët se do të zbatojnë zotimet e tyre. Por disa gra nuk besojnë se talebanët do të ndryshojnë qëndrimin e tyre ndaj grave, veçanërisht atyre me uniform. Pikpamja e talebanëve ndaj grave është se ata nuk pranojnë që gratë të marrin pjesë në asnjë nivel drejtimi, e sidomos për gratë në ushtri. Çfarë mendoni se do të ofronin talebanët në këtë drejtim? Shtron pyetjen ish koloneli afgan Sharifi. Mira gra shërbenin në sektorin e sigurisë në Afganistan para se të rrëzojë qeveria afgane. Shumë aktivistët të drejtave të grave janë të shqetësuara se ato që janë arritur nga gratë në dy dekadat e fundit në Afganistan janë në rrezik tani, që talebanët janë kthyer në pushtet. Shugurimi i kreut kishës ortodokse serbe në Maltezi u zhvillua mes tensionesh ndër etnike në vend. Gjatë protestave pati dhe konfrontime me policinë, si pasoj u arrestuan disa protestues, në mesin e të cilëve dhe këshilltari për siguri i presidentit Malazez Gjukanovic. Korespondenti i Zërit Amerikës Ali Sala i përgatiti materialin në vazhdim. Mes tensionesh të dielën e mëngjesit u mbajt ceremonia shugurimit të kreut të kishës ortodokse serbe Joannikije, i cili së bashku me patriarkun e kishës ortodokse serbe ishin të detyruar që me helikopter dhe me forcat e sigurimit të kryenin ceremoninë fetare në manastirin e Cetinës në Maltezi. Gjatë natës dhe në mëngjesin e së dielës, grupe qytetarësh bllokuan rrugën kryesore që çon nga Podgorica në Cetinë, si dhe ngritën barrikada në hyrje të qytetit. Në këtë protesta pati edhe konfrontime me policinë, për shka policia malazeze bëri të ditur se janë arrestuar 14 protestues si dhe këshilltare për siguri i presidentit Milo Gjukanovic dhe ish drejtori drejtorisë policisë Veselin Velovic që ishte në mesin e protestuesve. Ministri punëve të mbrëmshme të Maltezi Sergej Sekulovic i uroi përfaqësuesit të policisë për sjelljet profesionale dhe korrekte. Kemi premtuar respektimin e të drejtave kushtetuese të gjithë qytetarëve në Maltezi. Dhe këtë zotim e kemi arritur, tha zoti Sekulovic. Ndërkaq presidenti malazez Milo Gjukanovic kritikoi kishën ortodokse serbe për sjelljet e saj në Maltezi. Sot jemi dëshmitar të një turpi të madh historik të kishës ortodokse serbe dhe të qeverisë së Malit të Zi, të cilët me keshpërdorimet e resurseve shtetërore para së gjithë ushtrisë dhe policisë realizuan shugurimin në Cetinë, tha Gjukanovic. Ambasada amerikane në Maltezi u bëri thirrje të gjitha palëve që të punojnë për qetësimin e situatës. Lejrit fetare dhe liria shprehjes përfshirë të drejtën për tubime pasore duhet të respektohen. Edhe pse ka pasur shumë drejtime të gishtave drejt fajtorve, në fond janë individet që do të mbajnë përgjegjësinë për veprimet e tyre, thuhet në reagimin e ambasadës. Edhe delegacioni i Bashkimit Evropian apeloi tek qytetarët për ruajtjen e qetësisë dhe paqes në vend. Për pasi në të ardhmen është vendosja dialogut demokratik dhe konstruktiv duke i respektuar të drejtat themelore, sidomos të drejtën e shprehjes, të bimit të lirë dhe lirisë së fesë, thuhet në reagimin e Bashkimit Evropian.
Maleziu pavarësua në vitin 2006, por kisha e tij nuk u bë autonome dhe mbetën në kishën ortodokse serbe, që për shumë kënd është një simbol i ndikimi serb. Çështja e pronësisë së kishës ortodokse serbe ka shkaktuar tensione të shumta gjatë viteve të fundit në Maltezi. Ligji për liritë fetare i miratuar në kohën kur në pushtet ishte Partia Demokratike e Socialistëve, presidenti Djukanovic kërkon të nga kisha ortodokse serbe të dëshmojë për pronat për gjatë viteve të kaluara. Qeveria re, dar nga zgjedhjet e gushtit të vitit 2020, e ndryshoi ligjin duke e njohur të drejtën e pronës kishës serbe, e cila selin e ka në Beograd. Mali i Zi është antar i NATO-s dhe aspiron që të bëhet antar i Bashkimit Evropian. Për Zërin Amerikës nga Ulqini, Ali Salej. Në Shqipëri u kremtua sot 5 vjetori i shenjtërimit të Nën Terezës, bamirësës njohur me origjinë shqiptare. Në katedralin e vetme në Shqipëri, që mban emrin e Nën Terezës, në vaun e Dejës, u mbajt mesha e shenjtë në drejtimin e i peshkëve të sapës i mzot Simon Kulli. Korrespondenti i Zërit Amerikës, Plum Sulo, ishte në katedralin Nën Tereza në vaun e Dejës. 5 vjetori i shenjtërimit të Nën Terezës nga Papa Francesku bashkoi sot një numër të madh banorësh në katedralen Nën Tereza në vaun e Dejës, e vetmja katedrale në Shqipëri që mban emrin e shenjtorit me origjinë shqiptare. Në meshën e shenjtë kushtuar Nën Terezës, i peshkëve të sapës, i mzot Simon Kulli, tha se shenjtoria Nën Tereza është shembulli i zakonshëm i bamirësisë së heshtur. Misionarët e saj, tha ai, janë në shumë vende të botës, përfshirë edhe Shqipërinë, duke dëshmuar këtë bamirësi dhe dashuri të saj për më të varfrit. Edhe sot, jeta dhe vepra që na la nëna jonë Tereze janë një dëshmi dhe një ikonë e gjallë e dashurisë së Zotit ndaj njerëzve, e në mënyrë të veçantë ndaj të varfërve e të menjanuarve, shembull për kushtimi dhe shërbimi vllazëror për të gjithë që kanë nevojë. Nën Tereza, tha Zot Kulli, me veprën saj kthente të shpresën tek më të varfrit dhe të përbuzurit. Vepra saj, shtoi ai, vazhdon edhe sot e kësaj dite, sidomos në këtë periudhë të pandemisë që ka tronditur botën. Jam i sigurt që ka edhe sot Nën Tereza që i përngjajnë nënës tonë Shën Terezës e Kalkutës, dhe dini shumë mirë kush janë. Janë ata që janë afër të smurëve dhe të varfërve në këto ditë të vështira. Janë infermierët, mjekët, janë ato prindër, janë ato vlezër dhe motra që ju shërbejnë të smurëve, që nuk kanë frikë të ofrohen të smurit, edhe pse është me pandemi. Mes mesazheve të shumta që përcjell jeta dhe vepra e shenjtores Nën Tereza, i peshkëve të sapës veçoi rëndësinë e një familje të bashkuar, nevojën për të quar në familje lutjen, gëzimin, dashurinë dhe paqen. Vllazëti që nëpërmjet Shën Nën Terezës të mundohemi edhe ne të jemi një pikë e vogël në oqeanin e botës së sotme, që të jemi model dhe ti përngjajmë sa do pak në dashuri, në bamirësi, në anës tonë të reze. Po sot, për mes rrjeteve sociale, Presidenti i Republikës Ilir Meta, Kryeministri Edi Rama dhe Kryetari i Partisë Demokratike në opozitë Lulzim Basha përcollën mesazhe vlerësimi për jetën dhe veprën e shenjtores Nën Tereza në 5 vjetorin e shenjtërimit të saj. 5 shtatori, dita e shenjtërimit të Nën Terezës nga Papa Francesku, është pallur fest zyrtare në Shqipëri. Për Zërin e Amerikës nga Vaudejës, Pëllum Sulo. 5 vite pas shenjtërimit dhe 24 vjet pas vdekjes së Nën Terezës, ajo vazhdon të kujtohet për rolin e saj në Kishën Katolike dhe në ndihmë të të varfërve, mesazhet e së cilës vazhdojnë që të frymëzojnë. Teologja Ines Murzaku thot për Zërin e Amerikës se vlerat e Nobelistës së paqes me origjinë shqiptare dhe shenjtores katolike janë universale dhe kjo është arsyeja që tingëllon gjithnjë e më aktuale. Kolegja Keida Kostreci bisedoi me profesoresh Murzakun, drejtore programit studimeve katolike në Universitetin Seton Hall në New Jersey. Profesore Murzaku, u bën 5 vjet nga shenjtërimi i Nën Terezës, ndërkohë që është edhe përvjetori i vdekjes së saj. Si e kujtojmë sot Nën Terezën? Nën Tereza mbetet një figurë shumë e madhe, një figurë universale, një figurë e cila gjithmonë të jep diçka për të marrë, një mesazh për të marrë dhe për të aplikuar. Dhe në këto vjet që nga 1997 që Nën Tereza ka vdekur, prap figura e saj vetëm ngrihet
dhe të bëhet më universale. Çfarë e bën kaq universal mesazhin e saj dhe figurën e saj, megjithse bota ka ndryshuar jashtë mase? Përgjigja është e thjeshtë dhe ndërlikuar. E thjeshtë është sepse Nën Tereza është një figurë universale dhe trashëgimia e saj është një trashëgimi universale. Pse? Sepse Nën Tereza qëndroi dhe mbrojti vlerat universale, si për shumë mbrojtjen e të drejtave të njeriut, mbrojtjen e dignitetit të çdo njeriu. Dhe këto janë disa të drejta fundamentale, thelbësore. Por veprimtarinë e saj në mbrojtje të këtyre vlerave universale, Nën Tereza është vlerësuar shumë. Profesore Murzaku, një nga shprehjet më të njohura të Nën Terezës, si thuash, e shpreh më së miri se si e quan ajo veten. Pikrisht shpreha kur ajo thot, me gjak jam shqiptare, me fe jam katolike, por unë i përkas gjithë botës. Çfarë do të thot kjo për atë që ajo përfaqëson, për origjinën e saj, për kishën, për fen të cilës ajo i kushtoi jetën dhe për botën të cilës ajo i shërbeu? Prap është ai universalizmi Nën Terezës. Mesazhi i saj është një mesazh universal që nuk i përket vetëm Shqipërisë apo neve shqiptarëve, por i përket gjithë botës. Më përpara ju referuam këtyre vlerave universale të mbrojtjes së të drejtave të njerëzit, por edhe mësimet e Nën Terezës janë mësime universale, mësime shumë të zbatueshme. Për shembull, një rast tjetër që ka ndodhur në gusht, në 12 gusht, OKB-ja ka bërë një pull ku është Nën Tereza me një mesazh shumë të thjeshtë, por shumë të thellë. Ajo, në atë mesazh, në atë pull thuhet, jo të gjithë ne mund të bëjmë gjëra të mëdha, por ne mund të bëjmë gjëra të vogla me dashuri të madhe. Kjo është një mësim universal që mund ta zbatoj si një shqiptar, si një amerikan, si një person, si një imigrant, si një i papun. Pra janë vlera universale dhe mirësime universale për të cilat Nën Tereza akoma është një figurë të cilës i referohemi. Nën Tereza me të vërtetë është një dhuratë e këtij kombi të vogël botës dhe këtij globalizmi, universalizmi që Nën Tereza është një pjesë shumë e vyeshme, shumë e vlefshme. Bota është në një pozicion shumë të vështirë, përfshirë një pandemi që po zgjat, përfshirë njerëz që kanë rënë në varfëri edhe më shumë se më përpara, kriza të gjithanshme, kanë parasysh edhe krizën e fundit në Afganistan ku shumë njerëz po vuajnë tani. Në këto kushte, pra në kushtet e këtyre sfidave të mëdha, çfarë duhet pasur parasysh nga ato mësime të saj të Nën Terezës? Po, misioni Nën Terezës vazhdon edhe në Afganistan, me qënë se përmënde Afganistanin. Katër nga motrat e Nën Terezës apo këthyën në Italinë nga Afganistani, sepse ato ishin atje, kishin një prezencë atje, duke i shërbyer periferikve, duke i shërbyer fëmive që kishin aftësi të kufizuara. Dhe Nën Tereza në fakt dhe misioni i saj universal dhe mesazhi i saj universal, ajo nuk fliste për të varfrit ose për këto fëmijë si në rastin e Afganistanit me aftësi të kufizuara, pa ajo bëheshe një me këta fëmijë, me të varfrit. Dhe kjo është një mesazh shumë universal, por edhe që të bën të mendosh, sepse shumë njerëz japin të ardhura, për shembull, japin ndihmë këtyre vendeve, por Nën Tereza ishte një grua e aksionit, një grua që bënte. Kishte një plan, po e bënte, e realizonte. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme në mesazhin e Nën Terezës. Mënyra modeste se si ajo e kryente misionin e vet është si antidot përballë, si thuash, asaj arogancës të politikës, të pjesëve të ndryshme të elitave në botë, por gjithashtu përçon dhe mesazhin që ndryshimi vërtet ndoshta vjen pikrisht nga njerëz që janë modestë dhe edhe të thjeshtë.
është kjo diçka për cilën njerëzit duhen rikujtuar her pas herë? Unë mund të them se gjëja e parë është se Nën Tereza që një grua e fortë, me një vizion shumë të qartë, po me një vizion të cilën ajo e artikulonte shumë thjesht, pa lafologji, por me thjeshtësi, me humilitet, me përultësi, që themi në shqiptarë, por me vepra. Dhe kjo është ndryshimi i Nën Terezës nga të tjerët. Është një figurë që ditit të përballoj kritikat, sepse Nën Tereza u bë një figurë e madhe dhe sigurisht ka njerëz, kishte dhe ka njerëz që e kritikojnë Nën Terezën, e kritikojnë vizionin e saj. Ajo me atë humilitetin e saj, për ulshmërinë e saj, mundi që t'i përballoj edhe kritikat, por jo me lafologji. Nuk donte polemika lafologjike që të çojnë asgjë kundi. Por ajo ju përgjigj kritikave me veprim. Dhe si po e shënon Kisha Katolike këto ditë që përkojnë pikrisht me shenjtërimin e saj dhe me përvjetorin e vdekjes, si po e kujton Kisha Katolike një gjë të tillë? Ka shumë veprimtari në Kishën Katolike për Nën Terezën. Nën Tereza pra qëndron një figurë shumë e madhe, shumë universale, një nën. Është një nën që gjithmonë afron dhe do të vazhdoj të afroj. Dhe për katolikët është ose një nën shenjte. Por ne shqiptarët ne dim që sa e shtrenjtë është nëna. Dhe Nën Tereza është nën shenjte. Për ne nënat janë shenjte. Kështu që Nën Tereza me të vërtetë edhe për nënat shqiptare është një model. Profesore Murzaku, ju faleminderit për intervistën. Faleminderit ju bëkë dhe. Materialin në vazhdim me atë, na një me atë se çfarë do thot për të rinjtë e qytetit New Yorkut sulme terroriste të 11 shtatorit 2001. Noor Rodriguez ishte vetëm 2 vjeç kur ndodhen sulmet terroriste të 11 shtatorit. Ai mendon shpesh për këtë ngjarje të trisht kur e gjithë bota shikonte në televizor se si digjeshin kullat binjake. Nuk mendoj se kjo ngjarje do të harrohet. Mes vorbulles politike të 4 viteve të fundit, të shoqëruar nga pandemia, studenti i Meksikës thotë se sulmet e 11 shtatorit ishin një nga shumë ngjarjet më katastrofike. 11 shtatori ishte vetëm një nga ngjarjet e rënda që kanë ndodhur gjatë jetës sonë. Por fëmijët asaj kohe dhe ata që lindën më pas kanë ndjenja të përzierë ndërsa afrohet 20 vjetori i sulmeve. Sara Amalik lindi pas ngjarjes tragjike. Mendoj se shumica e fëmijëve kuptojnë konceptin asaj që ka ndodhur, ata mund ta kuptojnë se ishte një tragjedi, por nuk është një lloj si ta përjetosh atë. 16-vjeçaria nga New Yorku është njohur me ngjarjen fal babait të saj, i cili punonte në kullat binjake. Mendoj se shumë prej tyre nuk e din, por ka dhe nga ta që nuk kanë interes të din, thot Juan Mantropolo me muzeumin e kujtesës. Ajo thot se ngjarjet dhe pasojat e tyre mund të ngulitin të kujtesa e generatave të reja, kur dëgjojnë ngjarjet nga të mbjetuarit. Kur t'u flas atyre për ato që kanë parë dhe përjetuar. Për 17-vjeçaren Silvana Davi, kjo ditë është personale. Ajo thot për zërin e Amerikës se nëna saj duhet të ishte në kullat binjake kur aeroplanet goditën. Po të shkonte në punë mamaja ime, unë nuk do të isha këtu. E rritur në një periferi të New Yorkut, ku shumë fëmijë humbin prindit nga sulmi, ngjarja ka qenë pjesë e jetës së saj. Kohët e fundit ajo bëri një shkrim për orën e historisë mbi ngjarjet e 11 shtatorit. Mendoj se ngjarja nuk duhet të harrohet kurrë dhe gjeneratat e ardhshme duhet të mësojnë për të si pjesë e historisë sonë. Ajo gjithashtu po grumbullon fonde bamirësie. Shpresoj që kjo të mësoj njerëzve se jeta mund të ndryshojë në pak sekonda dhe duhet të shijoni çdo moment që keni. Ndërsa vendi shënon 20 vjetorin, brezat e arshëm do të përcaktohen vetë se çfarë nënkupton 11 shtatori për ta.
Pandemia e koronavirusit i ka dhënë një goditje të fortë industrisë europiane të turizmit. Vitin e kaluar, Kroacia priti një numër rekord për 20 milion vizitorësh, por këtë vit shifrat do të jenë edhe më të ulta, me gjithë optimizmin e kompanive turistike. Plazhet janë të ngarkuara, po ashtu edhe guidat turistike për rreth qytetit të lasht kroat të rrethuar me mure Dubrovnik. Punonjësit e turizmit thonë se sezoni veror i ka të kaluar të gjitha pritshmërit dhe i ka zënë të gjithë në befasi, ndërsa friksoheshin se pandemia e koronavirusit do t'i dekurajonte edhe njëherë njerëzit që duan të udhtojnë. Sipas statistikave të bordit të turizmit, Kroacia ka mirëpritur 9 milion njerëz deri më tani gjatë këtij viti. Në vitin shumë të suksesshëm 2019, shifra arriti në rreth 17 milion vizitorë deri në fund të sezonit. Turizmi zakonisht arrin në 19% të prodhimit të brendshëm bruto të Kroacisë. Më lejoni ta krahasoj këtë sezon me atë të fundit. Pa dyshim që është shumë më mirë. Është pothuajse sikur të mos ketë ndodhur kurrë 2020-a. Thjesht filluam vonë dhe sezoni pa dyshim që u ndërpre në mes të gushtit, po e shijojmë këtë periudhë të zgjatur në krahasim me vitin 2020, kështu që është shumë më mirë, thot Zoti Crnevic. Vendpushimi më i njohur i Kroacisë në detin Adriatik është i preferuar i vizitorëve amerikanë. I vendosur në Adriatikun jugor, afër kufirit me Malin e Zi, Dubrovniku njihet si perla e vijës bregdetare. Qyteti me mure është një zonë e mbrojtur nga UNESCO. E mbushur plot me aktivitete, rruga qendrore e Dubrovnikut Stradun është plot me njerëz, ndërsa grupe turistësh mund të shihen përgjatë mureve të jashtme si pjesë e guidave turistike. Në formë kujtese se pandemia nuk ka mbaruar, një parullë e madhe në Dubrovnik i këshillon njerëzit të mbajnë distancën, të lajnduar dhe të mbajnë maska për të qenë më të mbrojtur. Megjithse maskat nuk janë të detyrueshme gjatë gjithë kohës, njerëzit ndjekin disa rregulla të caktuara. Disa nga kolegët e mi duhet të bëjnë testet, duhet të vaksinohen dhe duhet të qëndrojnë padyshim me një grup. Grupet ndjekin rregullat publike, që do të thotë se ata nuk lejohen të hyjnë në dyqane edhe në restorante. Pra ka padyshim udhëzime të caktuara të cilave u përmbahen dhe mendoj se të gjithë ne po veprojmë sipas rregullave të caktuara, thot Zoti Crnevic. Toni Dugancic, kamarier në restorantin Gusta Me, thot se numri i madh i vizitorëve ishte një surprizë, kështu që ka pasur mungesa të stafit, por janë përshtatur mirë veshjes së maskave. Në Kroaci, maskat janë të detyrueshme në hapësirat e mbyllura. Sezoni i kaluar, siç e dim për shkak të Covidit, nuk ishte shumë i mirë, por këtë vit kemi shumë njerëz. Punojmë pak më shumë sepse nuk ishim të përgatitur me burime njerëzore. Dhe ndryshimi është gjithashtu se duhet të mbajmë maska dhe të gjitha këto, të mbajmë distancën. Dhe ne duhet i paralajmërojmë njerëzit gjithmonë që të mbajnë maska kur hyjnë brenda, ndërsa jashtë mund të ulen pa maskë, thot ai. Gjatë muajit të kaluar, Kroacia ka përjetuar një rritje të rasteve të reja me Covid. Mesatarja për periudhën 7 dytore është dyfishuar nga korriku, duke arritur tani në pothuajse 400 infektime të reja. Zyrtarët kanë paralajmëruar se mund të fillojë një val re epidemike. Një rritje e infektimeve vitin e kaluar ndërpreu papritur sezonin e turizmit veror në Kroaci në mes të gushtit, pasi shumë vizitorë u larguan nga frika e masave të mundshme të izolimit në vendet e tyre. Zyrtarët kryesorë amerikanë të sigurisë kombëtare do të takojnë këtë javë me aleatët kryesorë në Gjirin Persik dhe Europë për të parë se si përfundimi i luftës në Afganistan mund të riformësojë marrëdhëniet e Shteteve të Bashkuara në lindjen e mesme. Sekretari i Shtetit Antony Blinken dhe ai i mbrojtjes Lloyd Austin po zhvillojnë të dielën udhëtimet veçanta në Gjirin Persik. Ata do të bisedojnë me udhëheqësit që janë qendruar në përpjekjet e Shteteve të Bashkuara për të parandaluar një ringjallje të kërcënimeve ekstremiste në Afganistan, disa prej të cilëve ishin partner në luftën 20 vjeçare kundër talebanëve. Si vizita e Zotit Austin, ashtu dhe ajo e Zotit Blinken, kanë për qëllim të sigurojnë aleatët e Gjirit Persik se vendimi i presidentit Joe Biden për t'i dhënë fund luftës në Afganistan për të përqendruar më shumë tek sfidat e tjera të sigurisë si Kina dhe Rusia, nuk nënkupton braktisjet të partnerëve amerikanë në lindjen e mesme. Të nderuar teleshikues, ishte ky edicioni informativ i përgatitur për sonte. Unë ju falenderoj që na ndoqët. Natën e mirë.